rritja ekonomike nga janari deri në mars të këtij viti në nivelin e 2.21%, vlerësimi i Institutit të Statistikave ka rezultuar sipas parashikimeve të qeverisë. Ministri e Financave e theksoi në një deklaratë për mediat. Shumica sektorëve treguan një rritje të kënaqshme në linjë me parashikimet që ishin në fillim të vitit. Kështu, industria përpunëse u rrit me 4.7%, ndërtimi me 5.9%, shërbimet me 4.1%, industria nxehtëse me 17%. Efekte negative në rritjen ekonomike gjatë 3 mujorit të parë të vitit dhe mbyllja e lojrave të fatit, prodhimi energjisë elektrike dhe buqësia. Në 3 mujorin e parë të vitit 2019, sektori energjisë elektrike u thkur me minus 63%, krahasuar me 3 mujorin e parë të vitit 2018. Kjo dha një kontribut negativ në rritjen reale të produktit të brendshëm bruto në këtë 3 mujor për rreth 1.7%. Efektet negative në tregun e lojrave të fatit, të cilat patën ndikim në tre mujorin e parë, janë përllogaritur. Por, kjo është një kosto që e kemi përllogaritur për te të mirave sociale, të cilat janë shumë herë më të mëdha dhe në afat gjatë, do të përkthehen në përfitim ekonomik, por dhe sociale. Ekonomia shqiptare, sipas Ministres së Financave, pritet të përballet me të tjera rreziqe. Një ngadalësim i mundshëm i ekonomisë evropiane dhe situata e tensionuar e brendshme, të cilat ndikojnë negativisht rritjen ekonomike nëse vijojnë të jetë afatgjatë. Ndërkohë, gjatë 3 mujorit të parë të vitit, papunësia zbriti në 12.1%, ndërsa numri i të punësuarve, sipas Institutit të Statistikave, u rrit me 1.5%.